Ti je ai që shan, prandaj. Me ty duke filluar i pari, pastaj. Ti je ti je ai që e shan familjen. Këtu brenda ke qenë i pari. Ke qenë i pari që e ke sjell familjen Big Brother. I pari. Bravo. O xheloz. O ti je parazit Mali apo? voçkël, I o xheloz. mbijetuari. E xheloz, Loçka mali jam thuaj atje. voçkël. O mali o xheloz. Juela, përshëndetje. Po hiqet xhupin. Tash është tu gjetë mbështetjen te Rogerti, Angelo. Po ndryshojnë sytë sot me diell moj Juela. O zot i madh, paraziti me parazit rrën. Drita është e diellit moj. O Gamor. Mbaje fort atë tënden se ajo pa një tjetër iku. Nga drita e diellit po të shkëlqejnë sytë. Me ata, me parazita. E gjo që thotë Stenaldo, bë xheloz. Mu bë xheloz edhe Stenaldo. Hajde tjera. Për ty. Po, aq, domethënë, aq fjalor ka Stenaldo për një femër bashkë me Mateon. Sa dje Mateo i tha Inës, a dhe si hyp kali ti. Aq, aq çuna me respekt. Si hyp kali? Një femër, hajde ta them unë ty dhe shofim se ça bëhet. Si hyp kali? Po me thanë unë, po, po, ke drejt, ke po, drejt. A, a mos e harrojnë, jo mos e s'ka gjë. Selin javën... A ishte normale për shembull që ra pari, Si? Unë s'e kam Ku çka ditë kam se thënë një cila është femër? femra, cila Lëre është burrë, çunave. se kujtova se është të Çka i dyja kam që thënë një përdoren, a femre? kupton? Një femre këtu brenda. No a gjej një gjë. Bravo tre. Kam shanë një A femër? mund të akuzosh dikën manjak femrash të Ore punë, lëre brek, mor si- atë si jam këtë formë, sjellë i unë. Po le mos jam sjellë unë me ty, me Brikenën, me këdo Kam femër llafin këtu se kam si- ofendu na njonën unë? Kryejnë skema. Ndërsa ata na që s'janë, po s'janë çuna, janë feshkuj, quhen ke grupi feshkuj, edhe nga i thonë femrave kështu gjona, a kupton? Si t'i them unë Brikenës si hyp kali ti? Rogerti në E pra, rrëfimit. e bëri Mateo atë gabim dje. Sepse i hypi vetja në qef prej Brikenës. Edhe i çik ajo dhelpra dhe rrusht. Ha, se di ke zgjidhe me Stenaldon, është xheloz për ty me pak llafe, që të komplimentova ty. Po për zotin, mo. Po për zotin e modh, moj. Kujto se, për kjo kujto se po rre. Po për zotin e modh, po të rre gjysë llafi. Fjala e mirë pse nuk nuk i nuk i Por po të betohem, mo, në rregull, si dush ti. Nuk, nuk e tha. Si dush ti. Çfarë po ke marrë? Argumentin edhe ibuprofen, po. Që të bëjmë? Julia.